Drejt në këto momente me kolegun Sokol Dema, është dhënë masa e sigurisë për tre ushtarakët të cilët janë ndaluar pasi u gjetën në repartin ushtarak të Zallherit, 125 rrej bim cannabis sativa. Përshëndetje Sokol, atëherë çfarë ka vendosur gjykata për masën e sigurisë? Po në ertil për shëndetje, tre ushtarakët ditën e sotme kanë dalë për para trupës gjykuese për të mësuar me masën e sigurisë. Pa diskutim që për të tre është caktuar arrest në burg, konkretisht për Gramoz Mullajin, Rustem Koçin dhe Gedjan Zhurdën, të cilët kanë kundërshtuar në një farë forme të kenë qenë pjesë e kultivimit të cannabis sativa. Në seancën e cila është mbajtur me dyert të mbyllur, ata kanë deklaruar se 120 hektar tokë të cilat janë në dispozicion të repartit ushtarak të Zallherit në periferit të Tiranës, janë pothuajse e pamundur për të kontrolluar dhe në këtë mënyrë, paktën sipas tyre, nuk janë fajtor përsa i përket kultivimit pra të cannabis sativa në ambientet e nën juridikcionin pra të këtij reparti ushtarak. Ata akuzohen për veprën penale të shpërdorimit të detyrës, teksa në seancën që është mbajtur me dyert të mbyllura kanë qenë mbrojtja të cilët kanë pretenduar për një akt ekspertimi dhe sipas tyre nuk mund të akuzohen pra për kultivimin e cannabis sativa. Nga ana tjetër, kanë pretenduar dhe se kanë lajmëruar edhe më herët e prorët e tyre për territorin e thyer dhe në pamundësi për ta kontrolluar dhe megjithatë justifikimet apo argumentat e mbrojtjes dhe të tre personave pra ushtarak të cilët u arrestuan dy ditë më parë nuk kanë mjaftuar për gjykatën për të dhënë një masë sigurie më të butë, por në masën e sigurisë arrest në burg. Theksojmë që dy ditë më parë ka qenë droni i policisë së shtetit dhe kontrollet që janë bërë me avionet e Guardia di Finanza, të cilet kanë arritur që të zbulojnë farcelen me 125 bim pra rënj cannabis sativa. Kanë qenë tjetër përveç tre personave ushtarak, partneret janë partneret tan italian apo kanë qenë forca tona që kanë zbuluar edhe lëndët narkotike në repartin e Zallherit? Në fakt në rëtil dhe prej fillimit të muajt maj, avionet e Guardia di Finanza kanë patur një kontrol të imtësishëm për të thënë pëllëm të gjithë territorit të vendit tonë nga aeri pra për të kontroluar për cannabis sativa. Sigurisht që ndima që është dhënë nga avionëve të Guardia di Finanza ka qenë digjezive jo vetëm për rastin në fjalë, por edhe për rastet e tjera. Megjithatë, policia është e pajisur me disa dronë të specializuar për kërkimin e cannabis sativa, të cilët në mënyrë më të detajuar kanë arritur që ta identifikojnë më tepra lëndën narkotike të gjetur në zonën e Zallherit dhe pa diskutim më pas është vendosur që të ndërhyjet. Megjithatë, përveç tre ushtarakëve të cilët tashmë janë të arrestuar dhe nën masën e sigurisë arrest në burg, janë edhe katër pjesëtar të tjerë pra të ushtrisë, të cilët po hetohen në gjendje të lirë nga ana e strukturave të policisë dhe normalisht kjo sinxhjarje patjetër që është konsideruar deri në për masat e një skandali për shkak të vetërëndësisë që ka reparti ushtarak i Zallherit, por edhe për përfshirjen pra të ushtarakëve në mundësinë e kultivimit të cannabis sativa, edhe pse këta të fundit e përjashtojnë mundësinë e një farë forme pasje të fajit apo të veprës penale të shpërdorimit të detyrës, duke u justifikuar me numrin shumë të madh, pra me sipërfaqen shumë të madhe të gjithë repartit, di një pjesë të cilit sipas tyre është me një terren shumë të vështirë dhe survejimi është po ashtu sipas tyre i vështirë për të bërë nga ana e tyre. Ju thatë se ata janë shprehur përpara gjykatës se kanë lajmëruar kohë më parë edhe prorët e tyre. Si i kanë vënë djeni? I kanë vënë djeni me anë të shkresave që duhen forca të tjera për të ruajtur këtë sipërfaqe të madhe apo thjesht kanë komunikuar gojarisht, por që po nuk patë shkresa zyrtare askush të beson? Mbetet e paqartë, këto janë pretendimet të cilat janë bërë në seancën pra për të mësuar me masën e sigurisë, nëse ka qenë një komunikim përmes shkresave me e prorët e tyre më të lartë të Zallherit, por edhe të Ministrisë së Mbrojtjes, por që gjithsesi të paktën këto janë pretendime që ato kanë mbritur, kanë dhënë në seancë të ditës së sotme, me pretendimet se kanë qenë pra të informuar edhe, kanë informuar edhe zyrtarët e më të lartë në lidhje me vështirësinë pra që përbënte vetë
e gjithë zallherri për ta monitoruar për shkak të terrenit të vështirë që sipas tyre e bën pothuajse të pamundur për ta kontrolluar atë çdo ditë dhe për të patur në filtr të gjithë mënyrën dhe tentativën e ndonjë kultivimi pra të cannabis sativës apo edhe të ndonjë veprë të tjetër penale brenda territorit të saj.